Operacioni i kërkimeve për avionin e zhdukur 20 ditë më parë Boeing 777 i Kompanisë Malaysia Airlines janë spostuar 1100 kilometra në veri-lindje të zonës ku më herët po kryeshin këto kërkime, pas marrjes së disa informacioneve të reja të një piste të besueshme. Kjo gjë është deklaruar nga autoritetet australiane dhe sipas agjencisë së sigurisë informacionet e reja që disponohen bazohen në analizën e vazhdueshme të dhënave të radarëve, përpara se avioni të humbiste kontaktin. Këto të dhëna thonë se avioni fluturonte me një shpejtësi më të madhe dhe në një distancë shumë të ulët nga toka, duke harxhuar më shumë karburant. Gjithashtu edhe një satelit japonez ka identifikuar disa dhjetra objekte të tjerë që lundrojnë 2500 kilometra në jug-lindje të Perth, që dyshohet të jenë të avionit MH370. Kjo gjë është deklaruar nga qeveria japoneze, ku nënvizohet se zona në të cilën do i referohen kërkimet e reja është pranë zonës ku satelitët kishin sinjalizuar më herët prezencën e disa objekteve. Qeveria japoneze bën me dije se ekziston mundësia që këta objekte të jenë pjesë e një avioni. Ndërkohë një avion ushtarak amerikan para ditën e 28 marsit është nisur nga Perth International Airport në Australi për të marrë pjesë në kërkimet e reja për gjetjen e avionit të zhdukur më 8 mars me 239 pasagjerë në bord.